Do e provoje sërish një experience dashurie, se erdhe nga një format dashurie, provove një dashuri të fort, me gjithë se zgjati pak. A jam e hapur për një experience të re dashurie? Po, jam e hapur, po erdhi, dera është e hapur, po, kur të na e sjelli Zoti. Po, tani je single, apo ja? Tani jam single, po. Ke marrë ndonjë mesazh, tani që dole nga Bigu, nga personazhe të cilët kanë qenë në përputhen, qoftë nga Andi, qoftë nga Bearti? Jo, unë nuk kam kontakte me asnjërin nga të dy, kështu që nuk kam marrë asnjë mesazh nga ata të dy. U bë kohë që nuk kemi kontakte, as me njërin, as me tjetrin. Fare? Jo, fare. Po nga ndonjë tjetër? Mesazhe kam marrë flotë unë tani, po nuk kam pasur kohë të lexoj të gjitha. Ndjes, jo, flas për ndonjë mesazh të veçantë, flas. Se mesazhe shumë padyshim, po. Kam pasur shumë mesazhe të veçanta. Por kam qenë thjesht falënderuese ndaj atyre mesazheve që më kanë ardhur, asgjë më tepër. Se di, unë kam bindjen që marrëdhënia e ardhshme që do kem, nëse do kem një, kur ta kem, nuk dua të jetë me personazhe publik. Më duket sikur e komplikon shumë gjën, i shton punë vetes kur qëndron afër njerëzve publik. Shumë tash e theme, shumë foto në portale, nuk je lirë kur të dalësh në vende publike, kështu që duhet një gjë shumë të thjeshtë, pa stres, pa tash e theme, pa zë, pa portale. Po thua për në të ardhmen, pra nuk është se është aktualisht. Po, po.